Mbi 1.2 milion letra me vlerë qarkullojnë sot në tregun shqiptar, por nuk ka asnjë informacion se kush i disponon këto bono dhe me çfarë vlere u ashesin qytetarve. Vlera e këtyre bonove të hedhura në treg nga Banka e Shqipërisë dhe që ende janë në qarkullim, por llogaritet në mbi 1.2 miliard euro, por nuk ka asnjë të dhënë se sa ka shkuar vlera e tyre sot dhe se si përcaktohet norma me të cilën këmbehen. Këto shqetësime u ngritën në Komisionin e Ekonomisë nga deputetit socialist Erjon Braçe, teksa u diskutua projekt ligji për shtyrjen e afatit të përdorimit të bonove të privatizimit për në 31 dhjetor 2027, pasi afati i ka skaduar më 31 dhjetor 2023. Kush i disponon dhe ku tregtohen? Këta njerëzit që legalizojnë IBAN-es, ku i gjejnë? Ku i marrin, ku i blejnë, ku i tregtojnë dhe me çfarë vlerë? Ministria e Ekonomisë nuk ka një informacion mbi personat që i kanë këto bono, sepse nuk kemi ne shpërndarës dhe nuk kemi ne përgjegjës për të asemetuar të tyre dhe për të ndjekur se kush i mban. Bonat privatizimit janë të lira si dhe leku, si dhe dollari. Në tregun e lirë. Po flet për një treg të zi, a e kupton se çfarë po thotë? Për to, ka kurs për to, se për të pyeta, cila është vlera e hyrjes sot drejt? Ka kurs për mili për to, më thotë. Sot jemi më para këti fakti që po, bonët nuk i dhim kush i ka, trektohen në trek të lirë, nuk ka normë që të regulloj trektin, përqindjet i përcaktojnë njerëzit që i kanë duar. Bonët e privatizimit janë përdorur që prej vitit 1995 dhe afati për lejimin e tyre është tyrë 9 herë për gjatë këtyre viteve. Këto letra me vlerë janë përdorur kryesisht për pagesën e legalizimit të banesave, dhe një pjesë tjetër është përdorur nga ish-pronarët për të parabler objekte që nuk janë privatizuar nga institucionet dhe që janë ndërtuar pjesërisht në pronën e tyre, po ashtu përdoren edhe për privatizimin e pronave të dhëna me qira 1 euro. Kur vlera investimit në objekt kalon 150%, atëhere, ky ka të drejtë ta privatizoj, dhe privatizimi është, toka është me 100% të vlerës në lek, ndërsa objektin ka të drejtë ta blejë me 80% letra me vlerë, 20% është kesh. Në total, Banka e Shqipërisë ka emetuar 3.2 milion co bono privatizimi me vlerë totale 83 miliard lek, por aktualisht ka në gjendje vetëm 45.000 cop bono.